U bënëm për herë të parë ish konkurentja emisionit të dashurisë, zbulon më në fund partnerin e saj. Aristela Leka është njëra prej konkurentëve të edicionit të dytë të emisionit të dashurisë. Ish konkurentja e cila nuk arriti të dalë me një djalë nga programi, dashurinë gjeti shumë shpejt pas daljes, ndërsa në muajin qershor është bërë nën për herë të parë. Aristela solli në jetë një djalë që e mbante të fshehur për ndjekësit partnerin e saj. Ditën e djeshme ajo e shuajti kurreshtin të gjithëve duke publikuar për herë të parë një fotografi të tij. Si babai, ashtu edhe djali, ishte mbishkrimi imazhit kushije partnerin e saj dhe djali i tyre.